Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka folur për synimin e shkëmbimeve të huaja sekrete dhe ambasadave për të dobësuar Serbinë dhe SNS-n përmes inxhinierisë politike në zgjedhje. Edhe pse në shkurt tha se e kishte zbuluar me kohë se çfarë po bënin shërbimet e huaj dhe disa ambasada, të cilët nuk donin që Serbia të udhëheqë politikën e saj, dhe sa i ekspozoi dhe ndaloi dhe se gjyrat po shkonin në drejtim të kundërt. Vučić ishte i ftuar në TV Pink, i cili përshkoi planin e opozitës për të dobësuar pozicionin e tjetër të SNS-s me shërbimet e huaj dhe një pjesë organizatave të huaja jo qeveritare. Edhe atëherë edhe tani e ka nxjerrë në letër për prezantuesit atë planin, i cili dallon në nuanca. Vučić shpjegoi se SNS-ja tani është në 44% të mbështetjes, SPS-ja me partner në 10%, e Djaza e Bashkuar pas SRS dhe DJB në 13% dhe Bloku i Plot Evropian se 3%. Sipas gjykimit të tij, ato shifra tregojnë se me partia e Pakizë dhe Pato është një shumicë dhe një person me partner kusisht ai, di se kush e bartuin.